Paraditën e sotme, drejtori i drejtorisë vendore të policisë Durrës, Lorenz Sheu, ka dhënë një deklaratë për mediat ku është ndalur të puna që po bëhet në teren në bashkëpunim me institucionet përgjegjëse që po vijojnë kontrollet për respektimin e protokollave të sigurisë me qëllim parandalimin e përhapjes së COVID-19. Ai nënvizoi se po vihet në zbatim një plan masash ku përfshihet edhe monitorimi i personave të infektuar nga COVID-19, që duhet të qëndrojnë të izoluar sipas rekomandimeve të mjekëve specialistë. Strukturat e policisë shtetit, por në veçanti strukturat e drejtorisë policisë qarku Durrësit, janë angazhuar maksimalisht dhe kanë intensifikuar masat me shërbime policore për parandalimin me smundjen infektive COVID-19. Në bazë të një plani masash të detajuar nga strukturat e policisë qarku Durrësit, së bashku me komisariatet në varësi, komisariatin e Durrësit, Shijakut dhe të Krujës, kanë angazhuar maksimalisht shërbimet duke mbështetur grupet e task forces që veprojnë në qark me të gjitha institucionet për parandalimin e përhapjes dhe kontrollin e protokolleve të sigurisë. Pasi mbas hapjes së masave kufizuese ka pas edhe raste nga qytetarë që nuk kanë zbatuar protokollet e sigurisë. Grupet e task forces në përbërje me disa institucione, institucionin e shëndetit shëndetësor, AKU-n, institucionet e tatimeve me mbështetjen maksimale të policisë janë në teren 24 orë duke monitoruar masat e protokollit sigurisë e distancimit social. Po kështu, vëmendja është përqendruar në disa drejtime. Është përqendruar në personat që janë të infektuar me COVID. Këta persona janë të monitoruar 24 orë nga strukturat e policisë nëpërmjet shërbimeve të specialistëve policisë zonë, nëpërmjet shërbimeve të zyrës qytetarëve komunikohet çdo ditë me ta dhe është bërë qartë të qëndrojnë në ambiente të vetë izoluar. Jo vetëm për veten e tyre, por dhe për familjarë dhe për gjithë shoqërinë. Bëj thirrje që në çdo rast që do të ketë shkelje të rregullave të vetë izolimit apo vetë karantinimit do të qëndrohet me shumë korreksi konform akteve normative. Sipas komunikatës zyrtare të Drejtorisë Vendore të Policisë Durrës, 6 subjekte janë ndëshkuar me gjoba, ndërsa një tjetër është pezulluar pasi nuk kanë respektuar protokollet e sigurisë anti-Covid. Po kështu, po ushtrohen kontrole edhe për automjetet në qarkullim, konfirmoi kreu i Drejtorisë Vendore të Policisë Durrës. Po kështu, një sër masash janë për kontrollin e mjeteve të lëvizjeve, të punonjësit, të fasonëve dhe të gjitha mjeteve të tjera që lëvizin për distancimin social dhe për zbatimin e protokolleve të sigurisë. Nga këto kontrole, gjatë ditës së djeshme, janë identifikuar raste të shkeljes së protokolleve të sigurisë që kanë të bëjnë me mos mbajtjen e maskave, me mos mbajtjen e dezinfektantëve, mos mbajtjen e distancës ndërmjet klientëve apo ndërmjet punonjësve të qendrave tregtare, dhe për këtë janë shërbimet atashuara pranë këtyre në vazhdimsi, dhe vetëm ditën e djeshme janë vënë disa gjoba nga Instituti i Shëndetit Shëndetësor. Janë marrë disa masa administrative dhe në vetvete nuk është marrë masa, por është marrja e masave të parandalimit, të përhapjen e infekcionit. Numri 1 i uniformave blu në Durrës kërkoi mbështetjen e qytetarëve për të respektuar protokollet e sigurisë, si dhe të rroqi vëmendjen për kujdes të shtuar, duke nënvizuar se nuk do të lejohen grumbullime pavarësisht motivit të tyre. Gjej rastin të falenderoj qytetarët e Durrësit për mirëkuptimin dhe do të lutesha kërkojmë mbështetjen e tyre, mbështetjen maksimale, angazhimin e çdo kujt, çdo qytetari, pasi të gjithë së bashku mund të bëjmë më të mirën. Gjej rastin edhe një herë të tërheq vëmendjen për ndalimin e gjithë grumbullimeve. Nuk do të lejojmë grumbullime të çfarëdo natyre që të jetë, po kështu grumbullime të natyrave të festive, a ceremonive mortore duhet zbatohet protokolli sigurisë dhe distancimi social. Pasi policia qarku Durrësit do të veprojë me korrektësi konform akteve normative.